i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem një ditë po udhtonte me disa nga shokët e tij. Hipur ndeve ishte pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem. I del një beduin, një nomad përpara, e ka për frerë, për kapistre devën e profetit sallallahu alaihi ve sellem dhe thot: O i dërguar i Allahut, më tregoj një punë që më largon nga zjarri i xhenemit dhe më çon në xhenet. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam sallam sa dritohet nga shokët e ti i thot lëqad uffiqa hadha au hudia sa kybur po bo një pytje sukses shme sa ma përsërit prap pytje përsërit dy her pe ga e tha prap një të të fjal pastaj profeti sallallahu aleyhi wasallam ja dha përgjigjën që kërkon dhe tha ta abudullah la të shriku bihi shejan ta adhurosh Allah mos i bësh shokët ti në adhurim kjo është kërësoria qofë se vdes në shirk dhe në qofë se njëriu vdesi i dhujtarë, se njëri u vdese duke i bëshok t'i qka zotit në adhurim, s'ka shpëtim për ta, gjithë mozë ja në gjehenemit, s'ka gjenet. Pa e para thot, adhur shalom, mos i bëshok ati asgjën. E dyta t'falesh në mozën, e treta t'ja për zekjati e pasuris, në për që shë ka caktu shëriati, dhe e treta thot të ruash lidhjet me njërzit e fisit, t'u bësh mirë njërzit të fisit. Pas ta e tha, lëre devën tecë ky beduini e la devën dhe u largua. Profeti mbas u largua tha, në qoftë se ky do t'i bëj këto gjëra që ja përmend tha profeti sallallahu alajhi wasallam, ka për të hyr në xhenet. Një burr tjetër Hasam quhet ky e takon pejgamberin me disa nga shokët e tij dhe thot, o dërguar i Zotit më trego punën më dashu të dashur tek Allahu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tash besimi ke Zoti tha po pas kësaj kush është tha të ruash lidhjet me njerëzit e fisit po pas kësaj tha kush është tha të urdhosh për të mirë dhe të ndalosh nga e keqja muslimani duhet të urdhëron për të mirë të ndalojë njerëzit nga të këqijat nga paturpësit tha më trego punën më të keqe tha puna më e keqja është të bësh shok zotit kjo është gjuna më i madh po Sa po pas kësaj kush është të kputësh lidhjet me njerëzit e fisit e tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po pas kësaj ta kush është Tha të urdhrosh për të keqe, ka njerëz që si këshillojnë njerëz me bëu punë të këqija. Për shembull, ka njerëz që si dalin për media dhe thonë me bëu homoseksualizëm apo i ftojnë njerëz në punë turpshme. Edhe as sa për shembull këta. Dhe ndalojnë nga punët e mira, e çuditshme, njerëz do të urdhojnë për punë të mira, mirë po ka njerëz që si bëjnë krejt kundërtën. Ndalojnë nga sadakaja, ndalojnë nga lëmosha, ndalojnë me rrit lidhjet me njerëzit e fisit, nuk e përmendin fare këtë pjesë me rrit lidhjet me njerëzit e fisit. E vuajubel ansari radhiyallahu anhu tregon e thotë një burri tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha u dërgoi Allahu të më një punë që më çon xhenet dhe më largon nga zjarri i xhenemit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tusilu rahim ta adhurosh Allahu mos e bësh shok aty në adhurim të falësh namazet ja për zakatin dhe të ruash lidhjet me njerëzit e fisit këtë hadith e ka shënuar Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre